për konfiskimin e pasurisë të pajustifikueshme. Nisja e po, procesit vetingut. Unë jo që jam pra, po i lutem Zotit edhe i lutem të gjithë prokurorëve që kushdo që ko, e ka ë ni filxhon, ja ni në shtëpi të vërtet me t'ia marr. Jo ni kërën e diçka, lutem. Edhe ma du me orë kjo ditë, kur e shohë konfiskume pasunin e njerëzve që e kanë bon me korupcion, se ku shetë diqka. Kjo është e mirë për popullin. Po, ajo që une e shë problem, është të mund këta nuk janë të doshtë me kryu sistem të qëndrushëm, shtetënor, me adresu këto time, po janë të doshtë me kryu sistem politik persekutimit në temat saktume. Po, a është kjo para zhukem, për të resa ndë nuk ka një apo ju pëstone që më një herë do të shuot e pasuria zërparu për të kësë takës? Po e kam unë e problemin, që unë e tregoj ku e kam problemin, unë e tregoj me fakt, unë e ta përshuri legislacionin edhe mbi legislacionin. Për marëm, ligjen e KPK-s, këshillin prokurial të Kosovës. Se ka loj? Unë e përshamon i kam thonë Ministrës Drejtsis, për koreksi edhe ajo pajtu me muaj. Kam thonë nuk, mundet breme qanë k dhe me prit që KPK-ja me qenë organi mbi të gjithë sundimin prokurorial, kur shefi i prokurorve është antarë.